Të nderuar shikues, në studion e editarit jemi rikthyer drejt për drejt me të ftuarin e këtij mëngjesi, zoti Dritan Shano, analist, është bashkuar sot me ne. Mirë se vini. Mirë se vini. Zoti Shano, në kulmin e tensionit politik, ndërkohë që zgjedhjet e 30 qershorit, ato për cilat ne po flasim tashmë për prej 3 muajsh po afrojnë si datë, duke se presidenti Ilir Meta edhe pas aktit shumë të diskutueshëm i fton sërish palët dhe i ofron në tabaka një zgjidhje politike. Thot ejani në tryezën e presidencës dhe le të gjejmë një zgjidhje mes palëve, flet për Ramën dhe për Bashën në këtë rast, edhe për fajsuesit e tjerë të opozitës. A besoni vërtet se zgjidhja do të gjendet në një nga tryezat e presidencës? Unë mendoj që jo, shpresoj që jo. Sepse unë i përkas atij grupimi qytetarësh në radhë parë, pavarësisht aktivizmit tim politik, i cili beson që modelet e suksesit të këtyre 30 vjetëve, modelet ekonomike, e suksesit ekonomik, politik dhe shoqëror, nuk kanë më se çfarë të japin Shqipërisë, nuk mund të jenë pjesë e kësaj zgjidhje, të kësaj krize, nuk mund të jenë pjesë këto modele të suksesit të deritanishme, nuk mund të jenë pjesë e kontratës së re që duhet të nënshkruhen shqiptarët me njëri tjetrin për zgjedhjet e lira të ndershme dhe për demokraci. Dakord, nëse këta nuk mund të jenë pjesë e formulës së re, por kush do ta bëj? Kush do ta sjellë zgjidhjen sepse shqiptarët presin? Propozimi i Partisë Demokratike për një qeveri tranzitore pa Ramën si shkaktarin kryesor të kësaj krize kaq akute të demokracisë në këtë vend, është ai që ofron zgjidhjen. Ky vend ka nevojë për një qetësi. Ky vend ka nevojë për një qeveri tranzitore, po jo një qeveri tranzitore 2 javë apo 2 muaj. Ma afatgjatë se kaq. Absolutisht ma afatgjatë, sepse çështjet që kjo qeveri teknike tranzitore, quhen si të doni, do duhet të zgjidhi, duhet të paqtojnë shqiptarët. Pra duhet t'ja ulin temperaturat e mendjeve të trazuara dhe shpirtrave të ndezur që ata kanë sot. Dhe ju besoni se kjo qeveri teknike sado afatgjatë jetë do të arrijë të shtrojë këto plagë të politikës shqiptare? Unë mendoj që po. Mendoj që po, sepse sikundër thash, në këtë tryezë nuk mund të jenë modelet e suksesit të deri sot. Dakor? Ato e kanë kryer korsën e vet, e kanë dhënë kontributin e vet, kaq ditën, kaq bën. Prodhuan këtë Shqipëri me të mirat dhe me të këqijat e veta. Kjo Shqipëri që është sot, ne shqiptarëve nuk na pëlqen. Pra, ne duam një Shqipëri tjetër, ne duam që të nënshkruajmë një kontratë tjetër mes nesh për të shkuar në Europë. Megjithatë, ajo që bën konfuz gjithë opinionin publik, kur data 30 po afron, janë pozicionimet ekstreme krejtësisht të ndryshme të palëve dhe pothuajse në pozicionimet fillestare që kemi dëgjuar para më shumë se 3 muajsh. Pavarësisht dekretimit të datës së zgjedhjeve nga presidenti i Republikës, kryeministri vazhdon dhe këmbgul se në 30 qershor do dilet në zgjedhje, madje vazhdon dhe fushata elektorale, ndërkohë që opozita nga ana tjetër vijon dhe organizon protesta dhe këmbgul se zgjedhja në 30 qershor nuk do të ketë. Si duhet i lexojmë këto qëndrime krejtësisht të ndryshme ndërkohë që data po afron? Dhe duket se është një test për palët. Atëherë, kryeministri dhe grupimi rreth tij, nuk mund të fusë këtu gjithë Partinë Socialiste, refuzon në mënyrë të qëllimshme të pranojë zullumin që ka kryer, i cili po i provohet në mënyrë non-stop me zë, figurë edhe me fotografi. Lidhja e tij, njerëzve pranë tij me avdylajt, kudo në Shqipëri, tashmë po del dhe me fotografi. Ata kanë vendosur ta refuzojnë këtë gjë, që kjo nuk ka ndodhur, edhe pse ajo është përpara syve të gjithë shqiptarëve, do vazhdojë të prodhohen prova të tjera. Ai është një grupim politik që ka zhvendosur bisedën, dialogun me shqiptarët nga dialogu politik te dialogu penal, juridik, pra a keti prova, a keti fotografi, a keti incizime që të provosh që unë jam i lidhur me krimin. Kjo nuk është detyra e qytetarëve, kjo është tashmë e provuar. A thua se ana morale është inekzistente në këtë debat? Është zero, ndërkohë që qeverisja është një çështje morale në radhë parë, sepse po erdhim te legitimiteti, nuk ka pas qeveri me legitimitet më të madh se sa qeveria e Hitlerit dhe e diktatorëve të tjerë. Pra, qeverisja në një demokraci është morale, është qeverisja që synon të ruaj pluralizmin. Është kaq e thjeshtë. Të gjitha këto me sjelljen e kryeministrit dhe të grupimit rreth tij xerrohen. Pra ai ka vendosur të eci e vetja legitimiteti, duke xerruar krejtësisht anën morale, duke refuzuar faktin, duke refuzuar të thotë që dielli lind. Jo, dielli nuk lind se e them mund. Kjo është njëra gjë. Qëndrimi i Partisë Demokratike për zgjedhjet është i qartë, sepse ne kemi një propozim që do të thotë urdhroni të paqtojmë shqiptarët. Nuk po kërkojmë pushtet, ne po kërkojmë nënshkrimin e një kontrate të re. Por ama, krijuesit e problemit nuk mund të jenë zgjidhja e problemit. Kjo do me thënë që Rama tiki me turp, kush e ka fajin?
të gjitha këto gjëra i ka bërë vetë dhe gjak ftohtë. Në këtë rast, domethënë ky njeri nuk mund të mbajë peng Shqipërinë dhe të ardhmen e shqiptarëve. A keni arritur në këto javë të krijoni një perceptim të besueshmërisë që ka krijuar platforma e Partisë Demokratike deri në momentin që ne flasim? Atëherë, unë mund të them me siguri, kam 30 vjet që merrem me këtë punë, mitingu i fundit i Partisë Demokratike solli qytetar të Tiranës pafund atje brenda. Sepse çfarë e ktheu? Janë dy gjëra, dy pika. Njëra pikë është që rriti besueshmërinë e Partisë Demokratike ishte dalja nga parlamenti i dorëzimit të mandateve, që është një akt demokratik njësoj si marrja e mandatit, ashtu edhe lënia e mandatit. Kjo rriti besueshmërinë. Në momentin që ne shqiptarët kemi mbjell mosbesimin tek njëri tjetri, kur Partia Demokratike thoshte që shikoni se votat, ky parlament është kompozuar nga krimi e tjerë të më radhë, shqiptarët nuk e besonin se thoshin që këta janë të interesuar. Në momentin kur to prova dolën nga një institucion jashtë shqiptar nga një gazetë, atëherë thanë prit një minutë, pas ka të drejtë, sot do dalin të tjera gjëra. Dhe këto të dyja kanë sjell një besueshmëri. Çfarë do doja unë që Partia Demokratike të bënte, është që përveç kësaj besueshmërie tashmë të krijuar, të vendoste dhe të thoshte kush është Shqipëria që ajo do dhe si do bëhet kjo gjë. Dhe për këtë, kjo do e kompletonte atë aktin e besimit të qytetarëve ndaj Partisë Demokratike, të cilët do dilin në rrugë, jo vetëm për të protestuar thjesht ndaj një qeverisje që i ka marrë shpirtin, jo për të protestuar nga provat kriminale që e inkriminojnë këtë grupim politik, por do vinin në rrugë edhe për të mbështetur këtë projekt të Partisë Demokratike. Flisni për një platformë perspektive e cila duhet të bashkohet kauzës aktuale që ka opozita dhe Partia Demokratike. Absolutisht po. E ndërkohë, nga ana tjetër, u desh një mekanizëm i huaj që sillte disa prova që ndoshta do të bindin opinionin publik, nga ana tjetër, a besoni se ka sjellur një lloj refleksioni ose kthim prapa nga ana e majorancës për gjymat e publikuara dhe këto që pritet publikohen sot? A ka ndryshim në qëndrime? Po lexonim kryeministrin dje në prononcimin e dhënë për Al Jazeera dhe thoshte që çdekretimi i datës së zgjedhjeve mund të minonte demokracinë. Vendi ynë ka vërtet probleme me krimin dhe korrupsionin. Nuk e kemi dëgjuar shpesh ti pranonte ato, prandaj u pyes. Unë nuk mendoj atëherë. E gjitha carimi që ka ndodhur, që nga 2017 e këtej, është pikërisht sepse të gjithë deputetët e Partisë Socialiste, e rilindjes, më saktë, në parlament refuzojnë të pranojnë gjenezën, arsyen pse ata janë në parlament. Duke refuzuar këtë, ata flasin për demokracinë, për pluralizmin e me radhë. Në këtë moment atyre po i përplaset në fytyrë prova mbas provash, prova mbas provash. Dhe natyrisht unë besoj që brenda atij grupi parlamentar ka prindër të mirë, baballar të mirë, njerëz të mbarë që duan Shqipërinë, të cilët kanë filluar të reflektojnë. Por ata janë një zë i heshtur ende, sepse gjithçka dominohet nga kryeministri, oligarkët rreth tij, të cilët dominojnë dhe mediat, sepse një oligark pa media është cung, dhe kjo po ndodh në Shqipëri. Dhe unë nuk e di derisa kohë do bëj krak ky sistem që tenton Rama të mbajë në këmbë, duke refuzuar, moho, njësoj si një kriminal i cili thotë që nuk e kam bërë unë fajin. Kriminali ka eliminuar krejt diskutimin moral dhe diskuton për elementin juridik apo penal. Kjo është sjellja e tij. Për të përjashtuar veten. Megjithatë, në orët e ardhshme do të dua të shohim për vendime që do të marrin palët, pavarësisht se ditët po afrojnë dhe afatet po reduktohen. Megjithatë, dy alternativa që janë diskutuar zëshëm orët dhe javët e fundit kanë qenë dy. E para, mundësia për shkarkimin e presidentit të Republikës dhe mundësia e presidentit për shpërndar parlamentin. A besoni në ndonjë nga këto alternativat se mund të kenë bazament real dhe mund të ndodhin, apo është një retorike e shpërsuar orëve të fundit për të çuar në një rezultat? Unë mendoj që mundësia për të shkarkuar presidentin është zero. Nuk ekziston një mundësi e tillë. Institucionet që mund ta realizonin këtë gjë nuk ekzistojnë, kështu që ajo është zero. Shpërndarja e parlamentit është një opsion, do ishte një precedent mbi precedent, sepse në këtë fazë neve shoqëria shqiptare e cila dominohet ende nga modelet e suksesit të shkuarës, po krijon precedent të cilët nuk kanë atë shkallë besimin tek njerëzit, sepse të gjithë mendojnë që këta po e bëjnë të gjithën këtë gjë për të ruajtur ato pozicionet e veta dominuese edhe për të ardhmen, në një kohë që duhet të ikin në shtëpi. Unë nuk e di, domethënë kam një ndjesi sikur Meta mezisht po pret që t'i kthehet politikës aktive. Këtë gjë ai nuk e bën dot po që se shpërndan parlamentin, sepse do jetë i detyruar të rrijë në detyrë. Kështu që nuk besoj që parlamenti do shpërndahet. Domethënë, asnjëra nga dy alternativat nuk duket se ka një bazament për të ndodhur ditët e ardhshme. Mendoj që jo. Dhe sipas jush, zgjedhja në 30 qershor nuk do të ketë. Absolutisht jo. A keni një thirrje të fundit për palët, duke e parë situatën nga jashtë? Rama ik. Faleminderit që ishte këtë mëngjes këtu.
Shqipëri.